Vetëm sa un kam frik ishalla, nuk hyn një banor që të pyesë Rovenën si e ke emrin, se i ziu ai banor çdo heqje. Të shohim, të shohim. Fal, nuk ma kuptojnë humorin mua këtu në Kosovë. Ta kuptojmë. Vetëm nuk janë shumë koncentruar tek fjalët e tua, po koncentrohen tek fytyra dhe bukuria jote, kështu që po hutohen. I ke hutuar komplet.